Partia Socialiste i beson shkrimin e reformës zgjedhore një ish deputetit të Partisë Demokratike. Lajmi konfirmohet për Report Televizion nga burime pran ambasadës gjermane, cila po financon ekspertët e reformës zgjedhore. Burime thonë se për llogaritë të Partisë Demokratike po punon ish ministri i drejtësisë Iliru Smaili, ndërsa emri që ka propozuar PS-ja është më interesant, Viktor Gumi. Ai ka qenë deputet i Partisë Demokratike në vitet 2009-2013 dhe pas një përplasje me Sali Berishën për ligjin e përgjimeve, ai nuk u rikandidua më. Bashkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore Bledi Çuçi konfirmon se amendamentet janë duke u shkruar, por votimi parashikohet për 9 dhjetor. Kemi filluar fazën e hartimit të amendimeve konkrete. Mund ju them me zët lartë tashmë edhe si vendim politik që Partia Socialiste po e ka pranuar që të filloj dhe të pilotoj, të mendoj që të pilotohet përdorimi i teknologjisë në zgjedhje, qoftë për identifikimin e zgjedhësve, qoftë edhe për votimin, dhe pa diskutim që të shohim mënyrën më të mirë dhe më efikase për të thithur dhe për të bërë të mundur që dhe shqiptarët që banojnë jashtë Shqipërisë të shprehin vullnetin e tyre politik. Të dy partitë janë duke biseduar se cila bashki do të përdoret për projektin pilot, i cili parashikon të testojë jo vetëm teknologjinë e zgjedhje, por edhe depolitizimin e komisioneve. Bijem dakord që të bëjmë një pilotim për përdorimin e teknologjisë, atëherë është vendi që shumë mirë mund të bënim një pilotim paralelisht edhe për depolitizimin e komisioneve, sepse siç e dim, një nga ato të mira që mund sjellë teknologjia është që minimizon rolin subjektiv të antarëve të komisionit. Në një formulë graduale, sepse duhet ta di se nuk mund të kalojmë dot me një herë nga një klim kaq e politizuar me një herë në një funksionim apo në një komision të depolitizuar. Sa i takon votës e emigrantëve, PS dhe PD ka rënë dakord ta përdorin vetëm në zgjedhjet parlamentare dhe detajet po përpunohen, por a ka pika që mund të ndajnë palët dhe të rrezikojnë konsensusin? Sigurisht është prej famshme që djalli është në detaje, dhe ne dhe draftimi sigurisht do merret me detajet, por unë ju thash, vullneti i Partisë Socialiste është që të toleroj çdo propozim që vjen nga Partia Demokratike dhe që nuk cënon standardet zgjedhore, kushtetutën dhe gjithë dokumentat e marrëveshjeve ku Shqipëria është palë.